Mirë, të nderuar shikues, do shkojmë me një zhvillim të fundit. Pozicioni ynë në lidhje me individët e shpallur në ngrata mbetet i pandryshuar. Ne nuk angazhohemi me persona të shpallur sipas autoritetit, të sanksioneve të SBA-s dhe të gjithë duhet të shqyrtojmë me kujdes se si punojmë me individ të shpallur nga SBA. Ky ka qenë reagimi i ambasadës amerikane në Tiranë e pyetur nga Ora News për situatën e krijuar në Partinë Demokratike. Pas të gjykata apelit i dha vulën Sali Berishës. Angazhimet tona me aktorët politik do të mbështeten fort tek përkushtimi që ndajmë ndaj së ardhmes euroatlantike të Shqipërisë, përfshirë sundimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit. Siç ka vërejtur presidenti Biden në mënyrë të përsëritur, lufta kundër korrupsionit është një çështje e sigurisë kombëtare për Shtetet e Bashkuara, thuhet në reagim. Edhe njëherë theksojmë ka qenë ky dhe reagimi ambasadës amerikane në Tiranë në një pyetje të shtruar nga redaksia e Ora News sa i përket situatës së krijuar në partinë më të madhe opozitare në vend, Partinë Demokratike, pasi gjykata e apelit i dha të drejtën e vulës Sali Berishës. Në fjalën e kthyer nga ambasada thuhet: "Pozicioni ynë në lidhje me individët e shpallur non grata do mbetet i pandryshuar." Nuk angazhohemi me persona të shpallur sipas autoritetit të sanksioneve të SBA-s dhe të gjithë duhet të shqyrtojnë me kujdes se si punojnë me individ të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara. Siç ka vërejtur presidenti Biden në mënyrë të përsëritur, lufta kundër korrupsionit është një çështje e sigurisë kombëtare për Shtetet e Bashkuara, thuhet në reagimin e ambasadës amerikane.